Për mua ishte një përgjegjësi shumë e madhe, e cila më ngarkua nga antarët e Partisë Demokratike dhe struktura drejtuese të degës fjerë, dhe në momentet vështira Partia Demokratike kishte nevojë për njerëz kurajoz dhe njerëz që kanë qenë në mënyrë të vazhdueshme kontribues në Partinë Demokratike, dhe sikur se unë isha e gatshme ta merja këtë përgjegjësi mbi supe për t'u dhënë demokratëve një të drejtë për t'u përfaqësuar në zgjedhjet e 14 maj, s'kishim pse t'u mohonim demokratëve dhe qytetarëve fjerak një kandidaturë dhe një alternativë përballë Partisë Socialiste. Nuk mundemi ta lëmë vendin me një parti ose të bëjmë zgjedhje monopartiake. Patjetër që ne kemi detyra, kemi përgjegjësi të përfaqësojmë subjektin në të cilën ne aderojmë, si në ditë mira ashtu dhe në ditë vështira. Po, Partia Demokratike kaloi kalon një proces goxha të vështirë, por në zgjedhjet e 14 majit u duk qartë nga rezultati, sikurse edhe në fjerë, që ishte një rezultat i kënaqshëm për kushtet në të cilat ne ishim, dhe ku e kristalizoi atë çka ne kemi thënë her pas here, që ne nuk jemi të ndarë shumicë dhe pakicë, ne jemi demokratë, të cilët disa prej tyre mendonin ndryshe dhe u distancuan nga rruga e Partisë Demokratike, por e kristalizuan qëndrimin e gabuar të cilën kanë mbajtur dhe alibia e tyre ra, sepse tregua qartë në rezultat që ata nuk ishin shumica, përkundrazi u duk qartë që edhe pse ishin në kandidatët e tyre dhe këshilltarët në koalicionin Bashkëfitojmë kishin mbështetje totale të njerëzve më të fuqishëm politik në 30 e ca vite, po themi, dhe rezultati u arrëzoi alibin se ishin shumica dhe ranë si kështjellë rëre. Kjo ishte ajo që ne e dinim qysh në kryet herës, që po, ne kishim mbështetës, ne kishim demokratë, ne kishim qytetarë që kishin nevojë për ne, dhe unë duke qenë se jam gjendur Partisë Demokratike gjithmonë, nuk isha se si të refuzoj atë mos i gjendësha në ditë vështirë. Patjetër që kisha detyrim dhe obligim.